Mirë, si kunder kemi theksuar që në niset programit e ditës së sotme, kur vjen puna tek fëmijët, mundohemi që se cili nga ne si prindër të jemi gjithë vëmendje të shqetësuar në merak, si duhet kujdesemi, çfarë duhet kemi parasysh në dietën ushqimore, etj. Shpesh thuhet se ka anemi të trashëguar, po si ta kuptojmë ne këtë anemi të trashëguar, cilat janë rrisqet që mund t'i kanosen fëmijës, a ka ndonjë simptom e cila na vë përpara përgjegjësisë për ta kontrolluar, për të qenë në kontakt me mjekun. Këto dhe shumë pikpyetje tjera ne do të kemi mundësi të diskutojmë ditën e sotme nëpërmjet një bisede me doktoresh Manika Kreka Face, mjek e pediatre. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes të dashur. Mirë se u gjeta. Mirëmëngjes, doktoresha. Faleminderit, mirësi dhe për ne. Në fakt të diskutojmë kur vjen puna tek shqetësimi kryesor edhe primar siç janë fëmijët dhe kur vjen puna tek anemia e cila me sapo kuptojmë mund të jetë e trashëguar, situata bëhet shqetësuese. Megjithatë, si e kuptojmë ne nëse fëmia jon ka trashëguar pikërisht anemi? Po. Në fakt është një temë që është folur shpesh dhe sot duke ardhur për tek ju, për në studio, po mendoja që është folur prej kolegëve të mi, prej meje, edhe këtu në studion tuaj, televizive, për anemin, sepse në fakt anemia, ose është një fjalë greke nga bashkimi i dy fjalëve greke, an, pa, dhe emia, gjak, pra pa gjak, thjesht. Në fakt, nuk është se individi me anemi është pa gjak, por gjaku i ti është i holluar në terma më të thjesht. Do të thotë që nuk përmban atë pigmentin e kuq të hemoglobinës, që është një protein shumë e rëndësishme, jetike për të gjithë ne, pra për të rriturit dhe për fëmijët. Pra, është një protein e cila transporton oksigenin inde dhe ju e kuptoni, në të gjithë e dim që pa oksigen nuk mund të jetojmë. Pra, e merë oksigenin në përmjet sistemit respirator dhe e transporton në të gjitha qelizat dhe indet e organizmit. Dhe falë këti oksigeni, qeliza rritet, zhvillohet, trupi rrit për masat, por përmirëson dhe funksionin. Pra, prandaj, gjaku është i rëndësishëm. Gjaku shkon kudo, këtë po thoshim me goca sot në mëngjes, që është një, në fakt është një ind, i cili është i kudo ndodhur në organizmin tonë. Pra, ne kudo të prekim, mund të gjakosemi. Pra, shka që rëndësishëm se afurnizon të gjitha organe dhe i bën ato jetik. Pra, ne frymojmë fal gjakut. Tani, që një fëmi të bëhet anemik nuk është e shpesht, por nuk është aseral. Thuet që një treta e fëmive pëson një anemi gjatë jetës fëmirore. Por, mund të ashoqëroj dhe për teksa jetës, sidomos femrën, e cila humbet gjak kryesisht në përmjet ciklit menstrual. Pra, anemia është një gjë shoqëruese e sëmundjeve, nuk duhet na tremb, sepse fëmia me anemi, edhe kjo është për tu theksuar, prindri tremben kur ju thuhet që fëmijën e ke me anemi. Në fakt nuk është kërcënuese për jetën, një fëmijë mund të jetojë me anemi, sigurisht në nivele që nuk prekin, nuk cënojnë funksionin jetik të qelizës. Pra, kur ajo nuk është në vlera 5 apo 6, i referohemi hemoglobinës. Po. Në fakt, është mirë që të thuhet që ne ose të gjithë duhet i referohemi hemoglobinës dhe disa vlerave të imta të ruazës kuqe dhe jo numrit të ruazave të kuqe. Dikur, për shembull, dhe kur isha unë e vogël, mbas edhe ju kur keni qenë të vegjël, emërtoja anemi kur thoshte është me 2 milion apo është me 3 milion ruazat kuqe. Në fakt nuk është tregus ky anemis. Ne i referohemi hemoglobinës, pra niveleve të hemoglobinës, të cilat janë 11, 12, 13, 14 gram për deciliter. Dhe kur janë poshtë këtyre vlerave, flasim për anemi. Falni që ju ndërpres, doktoresha, ne dikur e masni me ngjyrën e lëkurës, pra ishe pak i zbet, je anemik. Ashtu, a? Pak të më shumë a thoshin në shkollë, shketi si verdë që nga sështë. Në fakt, po, në fakt është një sy i vëmendshëm, sigurisht që dhe që e shikon fëmijën vazhdimësi, apo shikon shumë fëmijë, e kupton që ka diferenca me disë fëmijëve. Pra ndaj në themi që dhe mësuesit në shumë raste janë ata që referojnë tek prindrit që shiko se fëmija jot nuk po më pëlqen, më duket që e ka humbur atë gjallërinë. Po se e krahason me të tjerë, kështu që janë indikator të rëndësishëm. Dhe pikërisht në këtë pjesë, ndoshta dhe ka më shumë interes edhe për qytetarët. Si ta kuptoj se ne shpesh priremi që fëmijëve t'i bëjmë analizat e gjakut, momentin që ato janë të prekur nga virozat të stinës. Por,
përjashtuar virozat, si do duhet që një prind të tregoj vëmendje nëse fëmija e tij është bartës i anemis apo jo, se po flasim për anemin e trashëguar. Pyetje e bukur. Në fakt, në përditshmërinë time, unë kujdesem për fëmijët të cilët kanë lindur, pra jetojnë dhe do të jetojnë me këtë anemi gjatë gjithë jetës së tyre. Anemia e trashëguar diagnostikohet nuk pret, por diagnostikohet ose jep shenja që në vitin e parë të jetës. Dhe flasim pikërisht për këto anemi që quhen talasemi ose sëmundjet e lindura të gjakut, anemia mesdhetare ose talasemia major, apo drepanocitoza, të cilat janë dy sëmundje madhore me peshë shumë të madhe tek familia por dhe tek shoqëria për shkak të kronicitetit apo të zgjatjes së tyre për gjatë gjithë jetës të individit. Në fakt, sot po bëhen shumë shpesh analiza, dhe prindrit janë të prirur që të kërkojnë analiza dhe t'ju thonë mjekve apo stafit mjekësor që duaj që t'mi bësh analizë fëmijës, sepse mbase janë të trëmbur dhe nga ky fakt. Por ne duhet ta dim që anemia e trashëguar është vetëm, ose të qenit portator ose mbartës i anemisë të trashëguar është vetëm në 7% të popullsisë, tek ne, në Shqipëri, sikurse edhe në shumë vende të tjera të mesdheut. Por ti jesh mbartës nuk do të thotë që je smur. Problemi qëndron kur dy individ martohen dhe kanë të njëjtën cen apo dëmtim gjenetik, pra janë mbartës. Dhe këtë gjë ne mund ta mësojmë ose prindrit mund ta mësojnë me një analizë të thjeshtë të gjakut komplet, por edhe të elektroforezës së hemoglobinës. Dhe pastaj këtë kanë një patent për ta pasur ose për t'ia treguar fëmijës për gjatë jetës tyre për të mos lindur fëmijë të smur. Tani mund të lindin dhe fëmijë të smur kur prindrit nuk e din këtë fakt. Dhe ne kemi çdo vit të paktën lindin 5 deri në 8 fëmijë me anemi të lindura. Në vit, për Tiranën flas. Po kaq ose të themi 2/3 lindin në qytete të tjera dhe i referohen spitalit të Lushnjës. Zbehtësia është shenja kryesore, pasiviteti i fëmijës është shenja kryesore, mos ushqyerja. Një fëmijë që ka qenë që kërkonte ushqim tani refuzon të ushqehet. Dhe pastaj i mbishtohen dhe infeksionet. Atëherë duhet të ndryshojmë testin për këtë kategori fëmijësh. Atëherë duhet ta orientojmë, dakor, shumë mirë. Për këtë kategori sigurisht lidhja me spitalin është e pashmangshme, lidhja me mjekët, me personelin tjetër mjekësor, me infermierët, sepse nëse një fëmijë lind me anemi të lindur, pra që dokumentohet si tillë, ai do të kartelizohet dhe do të ndiqet në mënyrë periodike, e cila vendoset, periodiciteti vendoset nga lloji i hemoglobinopatisë apo i sëmundjes lindur të gjakut dhe nga sjellja e saj, themi ne, sepse tek një person sillet ndryshe, ka tjetër sjellje sëmundja, tek një tjetër sillet ndryshe. Kryesisht janë anemi të cilat kërkojnë transfuzion e gjaku. Pra, fëmija duhet marrë në mënyrë periodike transfuzion e gjaku me masë eritrocitare. Pra, me atë pjesën që i mungon, me eritrocitin, me ruazën e kuqe, pra këtë të rëndësishme. Gjithmonë do të kjo, sepse mund të ketë qytetarë që në ndjekin e mund të trëmben. Jo, sigurisht, kjo nëse fëmija diagnostikohet me beta talasemi major, apo me drepanocitoz, transfuzionet e gjakut janë të pashmangshme. Prandaj ne kërkojmë vazhdimisht dhe bëjmë thirrje për dhurime gjaku, sepse kur janë minor mund të kenë të kërkojnë një ndjekje tek mjeku, të marrin këshillimin gjenetik për llojin e talasemisë minor që kanë apo të mbartjes së drepanocitozës në mënyrë që të eliminojmë lindjen e një fëmije të smur që mund të ndodhë në çdo shtat zani. 1/4 e fëmijëve mund të lindë të smur, mund të lindin të smur. Dhe përsa ko do të vazhdoj pjesa e transfuzionit, ndjekja? Transfuzioni vazhdojnë gjatë gjithë jetës. Nëse nuk kemi një zgjidhje tjetër, si kurse është transplanti me qelizë staminale, pra, kur zëvëndsohet palca e fëmijës së smur, pra, injektohet palcë e shëndetshme nga një donator, nga një dhurues, që mund tjetë familjar ose jo familjar, por krejtësisht i përputhshëm ose i pajtueshëm me disa element të cilët i përcakton imunologjia dhe gjenetika, dhe nëse ndodh transplanti me sukses, fëmija nuk do të jetë më talasemik, nuk do të jetë më anemik i lindur, por do të gëzojë jetën e shëndetshme. Sot po flitet shumë për terapitë gjenike, sepse talasemia dhe drepanocitoza janë sëmundje që
shkaktojnë si pasoje defektit të një geni, dhe ky gen tashmë është identifikuar, dhe terapi gjenike që zëvendësojnë këtë pjesë të genit të sëmurë me një gen të shëndosh, janë në proces, janë të miratuara, janë terapi që kanë kosto shumë të lartë, për fat jo të mirë në Shqipëri, por edhe në Evropë nuk ka një prirje masive për të kryer këto terapi gjenike, për shkak të kostos shumë të lartë, por letë shpresojmë që në 10 vjeçarin e ardhshëm të kemi fëmijë të shëruar edhe me terapi gjenike. Doktoresha, ju përmendët pak zonën e lushnjës pak më herët, po ne dim që ka një, ose të paktën, ka një perceptim publik se zona e mëzeqes mund të jetë një zonë e cila mund të trashëgoj më së shumti anemin, qoftë minor, qoftë major. Pse ndodh kjo? Po, pyetje shumë e bukur. Në fakt ne na është bërë zakon që këtë pyetje që ju bët lektori, që në këtë rast ne nuk e kemi leksione, kemi një bisedë, ta fillojmë me një shpjegim të tillë, por ju e cituatë shumë bukur, e përmendët. Në fakt lidhet me zonat ishmalarike të Shqipërisë, por edhe në botë. Në zonat që kanë qenë me lagështi ku malaria apo ky parazit që shkakton malarien dhe që quhet plasmodiumi i malarjes, infekton dhe shkakton malarien. Ndërsa, te këta persona, për të mos u sëmurur, këta kanë qenë të prirur në vite, në breza, që të siguronin një imunitet. Dhe ruazën e tyre të kuqe, Zoti, si shduket, krijuesi, e ka përgatitur, ose, si të thuash, e ka bërë në një mënyrë arkitekturore të tillë, që të mos e pranoj në brëndësi plasmodiumin, këtë mikroorganizm që shkakton malarien, pra ta flaka të, por të krijoj terene për të bërë i sëmur me talasemi. Pra është një mekanizëm mbrojtës, por në të njëjtën, në kahun tjetër, ka influencuar në krijimin e këtij dëmtimit. Tani, doktoresha, se mund të ketë prindër që në ndjekin dhe sigurisht edhe ne vetë si prindër në fakt jemi të shqetësuar pikërisht për anemin e trashëguar. Në çfarë moshe mund të shfaqet anemia e trashëguar dhe kur mund ta quajmë që ka kaluar riskun për ta pasur një fëmijë? Shiko, një analizë thjesht e identifikon këtë gjë që në muajin mbas muajit të 6 jetës. Pra, një elektroforeze hemoglobina na jep në të dhëna, pra një analizë që merret nëpërmjet gjakut komplet, nëpërmjet venës, sikurse merret gjaku për analizën e hemogramës apo gjakut komplet, merret dhe për këtë analizë. Ne na jep informacion, mjeku lexon në të dhënat e analizës që kjo elektroforezë është normale, nuk ka atë elementin patologjik të hemoglobinës fetale, pra nuk e ka trashëguar nga prindrit. Por sigurisht, për prindrit e rinj, unë do këshilloja që të bënin këtë analizë para se sa të sillin jetë fëmijë, për të mësuar se si janë ata. Ata janë të shëndetshëm, sepse deri në moshën e adultit nuk kanë pasur asnjë problem, por mund të jenë bartës dhe nuk e shfaqin sëmundjen. Pra, le ta bëjnë prindrit elektroforezën e hemoglobinës që të marrim një informacion pastaj edhe për pasardhësit e tyre. Domosdoshmërisht, doktoresha, ndodh që njëri nga prindit të jetë mbartës në momentin që diagnostikohet fëmia. Duhet jenë të dy. Duhet jenë të dy, jo vetëm njëri. Domosdoshmërisht duhet jenë të dy, sepse është një sëmundje për ata që merren me gjenetikën, por edhe për nxënësit e shkollave, autozomale recesive. Pyetja shumë konkrete, ndoshta për ta thjeshtuar për shikuesit. Unë në përditshmëri supozoj me kam hemoglobinën 15 dhe mua më lë të kuptoj që s'kam asnjë problem dhe asnjë shenjë që lidhet specifikisht me anemin. Kur dy prindrit supozojmë ka një vlerë të lartë e hemoglobinës, sa mund të dyshimi se mund të jenë bakë? Atëre, është një truk, ju po bëni mjeke gradualisht, më pëlqen pyetjet, ka shumë logjik. Sepse në fakt kur të dy prindrit kanë vlera të tilla hemoglobine 14, 15, edhe 13, është shumë e vështirë që ata të jenë bartës. Duhet kanë vlera që variojnë 10, 11, 12, që mund të dyshohet dhe të thellohemi në analizat të tjera. Pra, edhe mbartësi ka një anemi të fshehur. Do me thënë, ka një vlerë hemoglobine jo në këto shifra që thatë ju, por në shifra që variojnë 10, 11. Një mbartës nuk mund ta ketë hemoglobinën asnjëherë mbi 11.5. Është shumë e vështirë. Sikur edhe ti jetë shumë i fuqishëm, përsëri hemoglobina e tij është e paksuar në eritrocit. Kështu që
bëni një elektroforez hemoglobine, nuk ka asnjë kosto. Dhe le ta bëjmë këtë një thirrje për të gjithë njerëzit të rinjt, të cilët do të bëhen prindër. Le ta bëjnë këtë analizë dhe të mësojnë për statusin e tyre genetik. Në fakt nuk është ende në kulturën tonë që një çift përpara se të sjellë fëmijën në jetë të bëjnë analizat personale ose të kërkojnë një këshillim. Një këshillim ndoshta do të ishte më mirë se duhej kështu, si mungesë besimi tek njëri tjetri, mungesë sinqeriteti, dashurie dhe komplikohen pak çështje. Megjithatë mirë do të ishte që kështu të funksiononte. Po nëse ndalemi pak tek ushqimet që një fëmijë me anemi trashëguar duhet konsumoj, përveç kostove tjera që kanë në jetën e tij, kam përshtypjen se ushqimi është baza. Është e rëndësishme. Në fakt ushqimi në përgjithësi, unë ju them pacientëve të mi apo prindërve të tyre që ushqimi sigurisht është baza dhe është baza për fëmijët të cilët kanë anemi të fituar, kryesisht që duhet marrin hekur. Për shembull, ne në këtë rast flasim që duhet ta heqim hekurin që marrim nga transfuzioni, ndërsa anemia kryesore tek fëmijët është anemia nga mungesa e hekurit. Dhe për këtë anemi, e cila korrigjohet lehtësisht nëse fëmia ushqehet mirë dhe merr hekurin që i mungon nga jashtë për një periudhë të shkurtër, flasim për anemi kalimtare. Për fëmijët me anemi të trashëguara ne themi që të mos haj ushqime me hekur. Kjo është pra të mos ushqehet me mish të kuq. Të mos ushqehet me produkte të cilat përmbajnë sasi të shtuara të edhe frutat e detit, për shembull, kanë hekur. Perimet jo aq, por këta fëmijë të orientohen drejt produkteve të bulmetit. Pra, fëmija du shqet mirë me qumësht, me kos, me djath, me gjalp, me mish të bardh, me mishin e pulës, me mishin e zogjve, dhe jo me mishin e vicit dhe të derit. Ose mund të konsumoj njërë një avë, por jo më shumë se sa kaq. Pra, duhet pi shumë qajra, sepse qajrat e largojnë hekurin, dhe jo ndonjë kufizim, sigurisht jo pi alkolike, jo pi energjike, dhe ato kanë përmbajtje fortifikuese edhe të hekurit. Pra, të hidratohet mirë, këta fëmijë duhet të jenë, të pinë shumë lëngje dhe të konsumojnë shumë fruta. Fruta sidomos agrume. Këto janë ato që duhet i shoqërojnë gjatë jetës ose gjatë përditshmërisë. Vetëm një minutë kemi në dispozicion. A mund të shmanget anemia e trashëguar tek çifti nëse një çift konstaton që janë të dy bartës, çfarë duhet bën në momentin që dëshirojnë të kenë pasardës? Shiko, nuk është frikë që nuk duhet të trumbetojmë që nëse janë të dy mbartës, kjo lidhje nuk duhet të funksionojë. Absolutisht që po. Ne kemi raste të rinjve të cilët janë bartës, do të bëjnë fëmijë, kanë bërë fëmijë, vetëm që nëna në momentin që mëson që grua është shtatzan, duhet i nështrohet një testi invaziv. Pra, duhet marim likit, material genetik, nga lëngu që rrethon fëmijën në uterus, pra amniocenteza, ose vilocenteza e vilet koriale, për të deshifruar materialin e bebit. Dhe kjo bëhet në javët e para të shtatzanis, maksimumi deri në javën e 14-15 shtatzanis. Sigurisht në qovë se analiza genetike në ep të dhëna për fëmijë të smur, pra që ky fëmijë, ky fetus do të lindë smur, do të shkojë drejt. Duhet unë nuk mund ta them këtë gjë, sepse edhe së fundmi pata një çift të cilët e kishin mësuar dhe dëshironin ta çonin shtatzanin deri në fund. Pra, me koshiencë do të lindin një fëmijë të smur, domethënë një fëmijë të cilit do t'i dedikohesh në gjithë jetën, por ndërprerja e shtatzanisë është vullneti i çiftit. Kështu që ne nuk mund ta themi këtë gjë. Faleminderit doktoresha Qishit me ne. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Suksese. Shkojmë pak në reklama për t'i lënë më pas linjën edicionit informativ të lajmeve.